Për shëndetje, sot do të shikojmë temën për mledje dhe ushtrime për përforcimin e njërive të kapitullit. Gjatë këti kapitull ju keni parë dhe keni kryer veprime shumëzimit dhe të pjestimit të numrave 3 dhe 4 shifror me numër 1 dhe 2 shifror. Këto njëri njëkosisht i keni zbatuar dhe përzidhjen e situatave problemore. Konkretisht, punoni për përzidjen e kësaj situate. Për të përgatitur një shishe pije me fruta dhe kos, duhen 50-500 gr. portokallë, të cilat kushtojnë 1,70 të qintat euro për kilogram. 250 gr. dardha, të cilat e kanë të shmimin 1,60 të qintat euro, 250 gram banane me të shmim një e njëzet të qintat euro, si dhe 200 ml kos me të shmim 75 të qintat eurove për liter. Ju do të gjeni sa kushton një shishe pje e tilë duke përdorur këta përbërës. Kontrollojmë së bashkëm. Atere, për të gjetur ju, sa ju kushton kjo shishe me pje, ku keni përdorur frutat dhe sasin e kosit që është dhënë, ju keni gjetur së pari, sa kushton 500 gram për të ka, 250 gram dardha, 250 gram banane, dhe 200 ml kos. Si keni gjetur këto? Shikoj me kujdes, kur, nëse blejmë 500 gram portokal do të thot që kemi bler gjysmën e një kilogrami. Dhe nëse një kilogram kushton një e 70 të qintat e erove, atëhere gjysma e këti kushton sa një e 70 të qintat e erës pjestim për dy. Pra, 80 e 5 të qintat e erës. Po 250 gramë dardha, që piesë e kilogramit është? Atere, 250 gramë dardha është 1 e 4 pjesë e 1 kilogrami. Rjedimisht, për të gjitur ju sa kushton 250 gramë dardha, mi afton të kryen pjestimin e 1 e 6 djetë të euro, pjestim për 4 kujtoni që në këtë rast, kur të pjestoni një e 60 të 100 euro me 4, së pari do të kërkoni sa her unë 4 ke pjesa e plot, që në këtë rast është njëshi. Hynë 0 her, më pas zbresim 6-ën, por kujdes, sepse zbresim shifrën e par pas presjes, dhe ke herësi vendosim presjen duke kryer dhe primet, ju do të gjeni që 250 gram banane kushtojnë 0 e 20 të e erot. Po kështu dhe 250 gram banane, duke qënë se janë 1 e 4 pjesë e kilogramit, për sëri ju mund të gjeni sa kushtojnë ato duke pjesëtuar të shmimin e 1 kilogrami me 4, pra 1 e 20 të të qimta të euro, pjestim për 4. Duke e kryer veprimet, keni gjetur 0 të qimtat euros keni shpenzuar për të bler 250 gram bananën. Po 200 ml kos, që e litrit janë? Atere ju dini që 200 ml janë një e pesta e litrit. Rjedhimisht, Me qënë se një litër ju kushton 75 të e euros, atere 200 ml ju kushton 75 të e euros pjestim për 5. Duke e veprimin e pjestimit, keni gjetur hersin 0 e 15 të cintat euro. Duke ditur sasin të legve e shpenzimeve që keni kryer përse cilën nga këto artikuj, ju tani mund të gjeni letë sa ju kushton një shishe pje. Qfarve veprimi keni kryen në këtë rast? Kontrollojmë. 85 të cintat e eurove që kushtojnë për të kallët, plus 20 të cintat e eurove që kushtojnë dardhat, plus 30 të cintat e eurove që kushtojnë bananët, plus 15% të eurës që kushton kosi. Në këtë ras, keni për të kryer veprimin e mledhjes me numra djetarë. Si do të gjeni ju shpejt bë rezultatin e kësaj shpreje? Atere, një mënyrë për të gjetur ju këtë rezultat është të kryeni veprimet e mledhjes njëra pas tjetërës. Por, nëse ju vrojtoni me kujdes mledhorët në këtë shpreje, ato mund t'i shoqerojmë për të patur më të letë për të kryer veprimin e mledis. Konkretisht, 85 të cintate eurove mund të shëqëroni me 15 të cintate eurove. Po kështu, 20 të cintate eurove mund të shëqëroni me 30 të cintate eurove. Duke zbatuar vetin e ndrimit dhe të shëqërimit të veprimit të mbledhjes, ju mund të gjeni... Uh, për të kryer më pas veprimin 1 euro plus 0 e të, djetë të qintat e eurot. Që do të, të japi për fundimin, 1 e të, djetë të qintat e euros ju kushton një shishe. Pije ku keni përdoru këtë sasi frutash dhe këtë sasi të kosit. Por nëse ju duhet të prodhoni 3 shishe të tila, sa ju kushtojnë? Cili është veprimi aritmetik që ju do të kryeni në këtë rast? Kontrolloj. Me që nëse një shishe ju kushton një e 75 e 100 e euros, e 70 e 100 e euros, atëhere po 3 shishe, 3 herë më tepër. Dhe për të gjetur se sa ju kushtojnë 3 shishe, ju keni kryer veprimin e shumëzimit të një e 70% të eurove her 3. Kujtoni si shumëzohet një numër djetor me një numër të plot. Kujtojmë që shumë zohjmë 170 me 3, marim prodhimin 510 dhe më pas duke të zhvendo surprisjen për nga e djata, me qënë se faktori i par ka dy shifra pas presis, atëre dhe prodhimi do të ketë dy shifra pas presjes dhe do të marim 5 e 10 të qintat euro ju kushtojnë 3 shishe. Në këto mënyrë, ju mund të gjeni se sa ju kushtojnë dhe një numër tjetër shishesh të ndryshme nga 3 shi. Le të shikojmë një shumëzimin e një numri 4 shifror me një numër një shifror kujtojmë që shumëzimi në këtë rast mund të kryeshe në disa mënyra. Një mënyrë ishte duke i zbërthyër njërin prej faktorve në mbledhor dhe më pas të zbatojmë vetine për dasimit. Mënyra tjetër është i vendosim ato në tabel për sëri të zbërthyra, por dhe një kosisht duke kryer beprimin e shumëzimit në kalon. Letë gjemë këtë prodhimin, 3.000 e 824 her 5 me 2 nga 3 mënyra që kemi mësuar. Mënyra e parë të zbërthejm faktorin e parë, numërin 4 shifror, në shumë të misheve, qindësheve, djetësheve dhe njësheve. Her 5. Duke zbatuar vetine përdasimit, faktori 5 do të shumëzoj se cilin nga këto mbledhorët, 3.800 njëzet dhe katër. Ma pas, duke kryer veprimet e shumëzimit dhe veprimet e mbledhjes, ju gjeni prodhimin 19.120. Por nëse veprimet do të kryeshi në kolon, a do të menit të njëjtin për fundim? Provoni. 3.824 x 5. Shumëzojmë. 5 x 4, 20. Vendosim 0, 200, e mbajmë në dërmëndë. 5 x 2, 10. Dhe 2 që kishim në 12. Përse rri vendosim 200, dhe një 10 e mbajmë në dërmëndë. 5 x 8, 20. Plus 1, 21. 4 njësi i kemi në Dhe 5 x 3, 15, plus 4, 19 në këtë mënyrë dhe nëse ju do t'i vendosin në kolon, do t'mershim të njëjtim për fundim. 19.120. Le të kujtojmë pjestimin e një numri 2 shifror me një numër një shifror. Kështu, le të shikojmë hersin e numrave 77 me 4. Në këtë rast, keni thëmë që do të shikoni së pari pjestuesi Sa herë, hynë ke shifra e parë e të pjestueshmit. 4 ke 7, hynë njerë. Vendosim shifrën një të kersi, një herë 4, 4, dhe vendosim 4 poshtë postë 7. Kryen i ndryshesën 7 minus 4 baras 3, dhe ma pas zbresim shifrën e njëshëve. 4 ke 37 ju hynë 9 erë, 94-36. Në këtë rast, 77 dhe 4, 77 aplot pjestohet me 4, me qënë se kemi mbetje një, 77 nuk plot pjestohet me 4. Cila do t'ishte varsia ndërmjet 77, ndërmjet 77, do me thonë të pjestueshmit, pjestuesit, hersit dhe mbetjes. Kujtojmë që 7 e 7 është e barabart me 4 herë 19 plus mbetjen 1. Në këtë rast, nëse do të alejmë deri, deri ke mbetja 1, herësi do t'ishte 9 të mbëdhjetë të plota dhe 1 e 4 ta. Do t'ishte numëri për zirë 9 të mbëdhjetë dhe 1 e 4 ta por ju keni mësuar që të vazhdo një pjestimin dhe me një ose 2 shifra pas presis. Për këtë, ju kujtoni që zdo numër i plot mund të shprehet si numër djetor me pjes djetore 0 pa ndryshuar blerën e ti. Që do thot, të thotë, të vazhdojmë pjestimin, të shtojmë një 0 të kënjëshi, por kujdes se këtu kemi zbritur shifrën 0 të djetat dhe në momentin që zbresim shifrën e par pas presjes, do të vendosim presje të kërësi. Kërkojmë 4 në këtë djeta, ju hynë 2 herë, 2 herë 4, 8, zbresim dhe ju delë mbetja 2, ndryshesa 2. Por, cila është mbetja e pjestimit në këtë rast? Kujdes, mbetja nuk është 2, por është 0 e 2 të djetat pasi si, kemi zbritur shifrën e par pas presjes. Nëse do të vazhdonim për sëri pjestimin, mund të ishtonim dhe një zero tjetër dyshit dhe do të mërshim hersin në të e njëzete të qintat. Vetit e veprime të shumëzimit dhe të pjestimit mund të i përdorni në zidhjen e situatave problemore. Konkretisht, krahasoni pa kryer veprimet, Shprejet. 127 her 27 me 130 her 27 minus 3 her 27. Pa kryer veprimet e shumëzimit, ose dhe më e zbritjes në se cilin nga krahat. Cila prej tyre do t'ishte me e madhe, me e vogël apo të barabartë? Kontrollojmë në shprejen e dytë, 130 her 27 minus 3 her 27. Shikoni me kujdes që të dy prodhimet e dëna kanë të njëjtin faktor. Cili është faktori përbashkët i tyre? Shikoni që 27 është faktori përbashkët. Atëhere, duke përdorë vetin e përdasimit, mund të shkruani 130 minus 3 her 27 që është e barabart me 127 her 27. Dhe shpreja e parë është po kajtë 127 her 27. Pra të dyja këto shprejet në këtë rast janë të barabarta. Shikojmë shëmbullin tjetër. Kemi, krahasoni, 5.191 her 52 me 5.000 e 190 qinë 53. Pa kryer primet, si do të gjukonit ju se cila prej tyre është me e madhe apo me e voglë, cila prej tyre. Kontrollojmë. Në shprejën e parë, mund të shkruani 5.190 plus 1, pra faktorin e parë një 5.191 e shkruajmë si shumë të dy mbledhorve. 5.190 plus 1 her 52. Në shprejën e 2, mundet që faktorin e 2, 53, ta shkruani si shumë të dy mbledhorve. Dhe të kemi 5.190 her 52 plus 1 duke zbatuar vetin e përdasimit nëse cilin për e rasteve, shkruani 5.190 her 52 plus 52 dhe në shprejen tjetër do të kishim 5.190 her 52 plus 5.190 a jeni ju në gjëndje tani të shikoni se cila për këtyre dy shprejeve është me e madhe? Cili do t'ishtë arsuetimi juaj? Po të shikojmë të dy shprejet, njërin për mbledhorve e kanë të njëjtë. Cilën, pikërisht, prodhimin 5.190 me 52, është dhe në një shprejnë e parë dhe në shprejnë e dytë. Por kujdes, në shprejnë e parë është shtuar 52, pra mbledhori i 2 është 52, në shprejën e 2, mbledhori i 2 është 5.190. Thjesht, me qënë se mbledhori i 2 është mëj madhë se sa 52, rrjedhimisht shpreja e 2 është mëj madhe se shpreja e parë. Letë shikojmë dhe një shëmbu, do të kishim 2.630 e 630 e krasoni me 2.629 x 27. Cila prej tyre është me e madhe? Që në pamje të parë, nëse ju shikoni, shpreja e parë ka se cilin prej mbledhorve më të madhë se sa se cilin nga mbledhorët e shpreje së dytë. Rjedimin shpreja e parë do t'jepte një prodhim më të madhë se sa shpreja e dytë por edhe duke bërë disa zbërthime, për sëri do të arrini në të njëjtin për fundim. Cili mund të ishte njëri për zbërthimeve që ju mund të kryeni në këtë rast? Mund të shkruani 2630 her numër faktorin e 2, 28, mund të zbërtheni në shumën 27 plus 1. Ndërsa në shprejen e ju mund të shkruani 2.631 minus 1, pra faktorin e par e keni shprejur si ndryshës të dy numrave, herë 27. Ma pas, duke zbatuar vetin e përdasimit, do të mërni dy shpreje të cilat mund të gjokoni letësisht se cila është me madhe. Në shprejene par do të keni 2.630 herë 27, plus një numër që është 2630, ndërsa në shprejën e 2 do të keni 2630 x 27 minus 27. Qëfar kanë përbashkë këto dy shprejë? Njërin prodhimin 2630 x 27 e kanë të dyat përbashkët, por në shprejën e par këti prodhimi i shtohet akoma një numër, ndërsa në shprejën e dytë këti prodhimi i hiqet një numër. Rjedimisht, ju mund të gjëkoni që shpreja e parë, prodhimi i parë, është mëj madhë sesa prodhimi i dytë. Kështu, në këtë kapitull, do të keni kujdes shumëzimin, pjestimin e numrave 3 dhe 4 shifror me numër 1 dhe 2 shifror. Një kosisht, ju mund të boni dhe provate pjestimit në këtë rast, duke shpreur dhe duke gjetur lidhje në dërmjet të pjestueshmit, pjestuesit, hersit dhe mbetjes. Merë një numra 3 dhe 4 shifror në fletoren në tuaj, gjeni prodhimin me numër 1 dhe 2 shifror, por një kosisht edhe hersin e tyre. Dhe këto njëri i përdoni në zidhjen e situatave problemore. Punë të mbarë.